Në teatrin e Korçës, Anton Zakoçajupi është vënë në skenë komedia franceze e titulluar La Babysitter me regji të Vasian Lamit. Kjo komedi sjell historinë e një dashurie në perëndim, ku secili nga bashkëshortët pas 13 viteve kanë humbur rrugën nga ajo që dikur i ka bashkuar në martesë. Mesazhet e shfaqjes së sjella në një mënyrë groteske godasin aktualitetin i cili është prezent edhe në familjet shqiptare, ndërsa rikujtojnë se për të konsoliduar një raport duhet të mshohet vlerave e jo të metave të njëri tjetrit. Regjizorin Lami, Korça është qyteti i parë nga ku nis shfaqja e kësaj komedie pas kryeqytetit. Nuk mund mos vinim në Korçë dhe është kënaqësi që erdhëm për herë të parë në Korçë sepse publiku i Korçës është special. Është vërtet special, janë njerëz që e duan artin dhe ka një mbështetje shumë të bukur shpirtërore, ndjen ngrohtësi kur vjen në këtë sallë me këtë spektator kaq të bukur. Është pjesë që ka histori të përjetshme, nuk rresht kurrë asnjëherë, nuk mbaron konfliktit në çift dhe ka forma të ndryshme për ta zgjidhur ose për të mos ta zgjidhur këtë marrëdhënie. Është në pikën aty në pikën e vlimit të marrëdhënies, ku të dy bashk vuajn 13 vite martes tashmë të gati të humbur, sepse ka humbur dashuria, thonë, dhe ndërkohë nuk po gjen zgjidhje. Aktori dhe profesori Genci Fuga foli për komedinë e cila e ka zanafillën rreth viteve 70-80 mbas problemeve sociale që ka pasur Franca dhe Italia, duke treguar se çfarë ka frymëzuar krijimin e kësaj komedie. Edhe mbas asaj dalge doli si i imperative, si më e rëndësishme çifti në vetvete. Më pas familja, si të kuptojmë njërë në qift, pastaj të kuptojmë edhe komponentet e tjerë të familjes. Autori i komedisë përqendrohet pikërisht te kjo, te çifti. Është një qasje, jo pa qëllim fëmijët janë largë, disi në gjumë, po nuk ka rëndësi, nuk janë aty. Pra, autori u fokusua te çifti dhe mjafton te një magjit përë që të qajrë gjithë ky balon, apo të binte gjithë ky dekor që këta kishin ndërtuar për çiftin e tyre. E kemi mbetet gjithmonë aktuale edhe për sot. Qenia në çift nuk është mbledhje pikësh kundër tjetrit. Është një udhëtim i përbashkët. Nuk ka rëndësi kush fiton karşı njëri tjetrit. Janë të dy që fitojnë kundrejt realitetit. Rëndja Xhungën është një kënaqësi e madhe të jetë në qytetin e Korçës, ndërsa shpreh emocionet për publikun korçar, të cilin e ka konsideruar tepër të vëmendshëm dhe intelektual. Një kënaqësi e papar të vish në Korçë, Korça është nga qytetet më të dashura. Kam qenë dhe një herë tjetër në 2017-ën, po këtë herë u ndjeva shumë herë më komode, publiku ishte shumë herë më shumë se sa çka qenë në 2017-ën dhe i falenderojmë vërtet shumë. Reagonte edhe në vende ku nuk kanë reaguar në qytet tjetër, një publik shumë i vëmendshëm, një publik shumë intelektual. I falenderojmë gjithë për mikpritjen. Shumë e bukur, u kënaqëm shumë, erdhëm bashkë me shoqen time edhe na pëlqeu vërtet. E kisha parë edhe në Tiranë që u zhvillua edhe me si paprisim që të jepej edhe në Korçë. Në mrekullueshme, shumë e bukur. Pëlqeu tematika e tretë? Shumë. Çfarë mesazhi morët nga kjo shfaqje? Po të gjithë jemi pak si ajo. Motë e Pineja, nga njerë. Realizuar nga aktor vërtet të mirë të Tiranës, normal që do ishte e suksesshme. Mesazhi i përcjell në këtë komedi është se kuptueshmëria në çift vjen e para për të pasur më pas një familje të konsoliduar. Për t'i vënë në provë, dramaturgu René de Obaldia thret në lojë një tjetër personazh. Luiza Giovanni sjell në skenë një dado të maskuar si murgesh që do të trondisë jetën e çiftit deri në një vrasje të mundshme. Ajo vrasje është vrasje e atyre viteve të humbura për të rinisur një jetë re. Kjo është gjetja e bukur e kësaj komedie. Është komedi që ne jemi munduar ta mbajmë në parametrat e një teatri të vërtet. Teatri komedie të vërtet, është një komedi, po në parametrat e një strukture të mirë dramaturgjike dhe prezantimi pa banalitete. Komedia La Babysitter do të shfaqet për dy net në Korçë.